Здесь это никто стрит. Делим лимит у x ишко линия x стрит минус 3x квадрат минус x плюс 3. Пърби x стрит минус 5x плюс 4. Дуке, пардон, регула тега питание. Атере, ешкоем да ние лимити, лимит у x ишко линия x стрит минус 3x квадрат minus x plus 3. Përmbi, x të tret minus 5x plus 4. Dhe, marim limitin e numrosit. Limit, un x ishko në një, x të tret minus 3x katror minus x plus 3. Këtu është një polinom i fuqisë 3. Dhe që limiti i polinomit është i barabart me vlerën e ti, kur x i shkon në një numër, nuk kur x i shkon në 0, pra limiti i polinomit është i barabart me vlerën e ti. Atë në rastin tonë, këtë limit do tjetë 1 në të 3, minus 3 herë 1 në 4, minus 1 plus 3. Pra në vënd të x-it zësuar një. Marës, njëshin 3 bën një, minus 3 herë një bën 3, minus 1 plus 3. Dhe kjo është e barabartë. Njëshin me minus njëshin x, dhe minus 3 me plus 3, dhe këto bën 0, dhe përfundimisht kjo dhe 0. Pra limit kër x-i shko në një, i numërusit, dhe doli barabartë me 0. Marim limitin kër x-i shko në një, të emrusit, pra x të tret minus 5x plus 4. Edhe kërë është një polinom i fuqisë të tret, dhe limitit ti është i barabart me vlerën e polinomit, në ati, pra me vlerën e funksionit, kur x-i është i barabart me një. Atë në nështë të tonë do të jetë një në tret minus 5 e një plus 4. Barës një minus 5 plus 4. 1 plus 4, 5, minus 5, 0. Pra, këna doli i formës 0, formë e pacaktuar, formë e pacaktuar, 0 mi 0. 0 ndaj 0. Pra, kemi të bëjmë në formë e pacaktuar, 0 ndaj 0. Pra, këte thamë do të zhjidhim me regullën e L'Hopital. Pra, tere dhije që, nëse kemi të bëjmë me formë e pacaktuar, 0 mi 0, limit, kur x i shkon një numërit në c, i fx mbi dx, është e barabartë me limit kur x i shkon në c, i f prim x mbi g prim x. Me gusht që gjë për mixit jetë i ndryshëm nga 0. Një zonë rëtuse të pikës C, pra në përsit pikës C. Atere, gjejmë një këto derivatet. Derivati x të tret, pra, po të që se shënojmë me fx atë, atere derivati x të tret minus 3x katror minus x plus 3-shit, derivati kësaj është i barabartë 3x katror minus 2/6x minus 1. Derivati kësaj tjetës i emrusit x të tret minus 5x plus 4, derivati kësaj është 3x katror minus 5. Vjetë rep në një zonë rëthuse pikës 1, kjo është ndryshëm nga 0, 3 e 1, 3 minus 5, bëjnë minus 2, pra deli barabar me minus 2 është ndryshëm nga 0. Kështu që limit, kur x i shkon në 1, x të tret,
menos 3, 4. Menos 6 plus 3, para B, x 3, menos P6 plus 4. Essa é para lá, né? Me corrija se com minha. E derivati të kësaqë ne sa po e gjetëm na doli 3x katror minus 6x minus 1 për mbi derivati ne e mëse që na doli 3x katror minus 5. Balas, përse vje dhe këtu tani po të bëjmë zësime në vend të x-it vëm 1 që do dalë 3 minus 6 minus 1 3 minus 6 minus 1 minus 1, per B, che ho del 3 minus 5. Balas, 3 minus 10, minus 3, minus 1, minus 4. Pra che ho del minus 4, che ho posto 3 minus 5, minus 2. Minus 4, pjesim minus 2, del è barabart me 2. Pra përfundimisht, limiti që na kërkoj, do të ishte i barabart me 2. Pra përfundimisht, kjo limit del i barabart me 2. Kaj pra ne edhe një lidhje me këtu shtetë.